Jo, nuk ndryshon. E di pse? A. Në qoftë se do të ishte vetëm çështja e non gratës, se atë përmendet deri tani, bro. Po, nëse do të ishte vetëm çështja e non gratës, e udhës do të ishte që qëndrimi po ndaj non gratës për sa kohë që ligjërisht ajo qëndron, nëse me një vendim gjyqi apo politikisht apo me lobim, me çfarë ka ndodhur. Sa është se kam nga nesër. Po ama ka ndodhur disa ngjarje të tjera. Pra non gratë është alibi që ju keni për të përjashtuar Berishën. Po ti ma dëgjo tani se unë të kuptoj edhe kur do atë që do të thuash. Thuaj pasi ta them deri në fund. Nëse do të ishte vetëm kjo? Po, do të rigjeshe. Nëse jo unë, jo. Është çështje ligjore. Po ka ndodhur diçka tjetër. Nëse ka vërtet një arsye më të fortë se sa kjo, ka disa arsye, por një arsye më të fortë që lidhet me non gratën, ishte sjellja e Sali Berishës mbas atij momenti. I ndershme ishte në momentin e parë kur tha, "Është halli im, do ta zgjidh vet." Ama në momentin kur tha, "Një parti nuk duhet ekzistojë nëse s'më mbron mua." Një. Në momentin kur erdhi dhe sulmoi në 8 janar Partinë Demokratike, në momentin kur në prill ju tha, jo në prill, në mars në fakt, shkoj dhe fut në sjetun e i partije të majt, si që ishte Ilir Meta. Në momentin kur shkoj në 30 prill, ku i tha, mos bëj struktura paralele, sepse këto nuk është të mbrojnë ty, thjesht dhe vetëm dëmtojnë demokratët, si që po ndodhë, thani. Kur i tha, dil vetëm me një kandidat,